Fed, Ardašas, Zonja Vezotari. Wir fördern die Museum in Kosovas, Merasine, Inaugurimi, der Exposita zu Viktorin Tomirjohur, der Shqipris, Helidon Haliti, të cilin e përshëndesim për zemërsisht me këtë rast. Ftojmë drejtorin e Muzeut të Kosovës, Zotri Arber Hatri, që të japë ekspozë në lidhje me këtë ekspozit dhe veprimtari artistike të Helidonit. Të dhurura Zonja dhe Zotri, Muzeu i Kosovës sot ka nderin që t'i prezentoj opinionit të Ardashës dhe publiku të gjithë të Kosovës, filmtarin artistike të piktorit Helidon Haliti. Helidon Haliti cilësohet si një ndër piktorët më të njohur të gjeneratës së re në Shqipëri. Ky fakt ka qenë një obligim moral dhe profesional për institucionin ton që të realizojnë këtë aktivitet kulturor në kuadër të lidhjeve tona kulturore ndërmjet Kosovës dhe Shqipërisë, një detyrim që duhet ngritur në nivelin e duhur me që këtë e përcakton lidhja natyrore e një kulture të përbashkët. Në përmjet kreativitetit dhe krimtarisë së pasqyruar në realizimet artistike me teknikat të ndryshme, si kurse akvarel, bëra uji, ngjyra vaji, ngjyra akrilik, ngjyra pastose dhe elementet të ndryshme aplikative, vemrat e Helidonit japin një pasqyrë idilike të ëndrave të kujtesës. Cilësitë e pasqyruara në këtë ekspozit në Kosovë të titulluar Fabulos përfshin Union, Dialog, Lagja ime, Përallore dhe Vizatime. Në përmjet ëndrës e kujtesës, imazhëve të nënvendijes dhe të ndëlidhjes me perceptimet e kujtesës, e identitetit të tij dhe të mjedisit që e rrethon, pikturat e Helidonit depërtojnë thellë në imagjinatën e çdo vrejtuesi të tyre. Ftojmë me këtë rast po ashtu që të gjithë të interesuarit që të na vizitojnë këtë vizitim ekspozitë presidense të piktorit shqiptar Helidon Haliti, e cila të qëndroj a hapë për deri me 28 dhjetor 2009. Ju falënderit. Ftojmë zëvendës ambasadorin e Shqipërisë, Xhevat Mustafa, që të na thotë diçka në lidhje me këtë ekspozitë. Nderuar Zonja dhe Zotri, edhe unë përfitoj nga rasti të përshëndes pari si profesorës i ambasadës Shqipërisë në Kosovë dhe në emër të ambasadorit e UKA dhe në emër tim, si dhe të falenderoj piktorin e shquar Helidon Haliti që ka ardhur me këto piktura që e përfaqësojnë desish jo vetëm në sallat e galerive shqiptare, por edhe ballkanike dhe për teje rajonale. Natyrisht ne jemi i obliguar të falenderojmë Ministrin e Kulturës dhe Ministrin e Sportit, Zotin Valton Beqiri, drejtorin e muzeut, Zotin Arber Hatrin dhe organizatorët e tjerë të kësaj ekspozite, si dhe të gjithë sa kanë mbushur sot të sallën. Kjo ekspozit besoj se shënon ngjarje jo vetëm numerike për autorin. Besoj gjithashtu se kjo ekspozit është nderë për të, sepse Kosova dhe kryeqyteti i saj Prishtina janë ndjek i shumë piktorëve me fan ndërkombëtare dhe kanë ofruar salla për ekspozita për piktorë të shquar nga vendet të tjera të rajonit Evropës dhe Shteteve Bashkuara të Amerikës e tjerë. Edhe unë i holla një vështim të shpejtë pikturave që janë ekspozuar këtu, por të kuptosh plotësisht vlerat, përmbajtjen, mesazhet njerëzore, jetësore dhe filozofike, rrisit individuale dhe të përgjithshme që mbartin ato, nuk mjafton kaq pak kohë. Gjithsesi, shpreh opinion se edhe nga një vështrim krijon një përfitim përafërsisht të mjaft për originalitetin, individualitetin dhe personalitetin e piktorit Helidon Haliti. Për ato që sjell dhe përfaqëson ai, për thellësinë dhe originalitetin e shprehjes së tij nëpërmjet ngjyrave. Gjyrat helidoniane janë sa të fuqishme, aq të delikate, sa të freskëta, aq të tradicionale, sa lirike, aq të dramatike, sa abstrakte, aq të lehtësisht kuptueshme, sa fantaziste, aq të jetësore, sa shqiptare, aq të ndërkombëtare. Në kompozimet e Helidon Halitit befasohesh dhe mrekullohesh nga vizionet e tij originale, tradicionaliste, moderne dhe gjerë përfshirëse, nga zeshtësia dhe kompleksiteti i shprehjeve, nga poetike dhe mistike. Pesajet e ti nga kritika e vlerësuar dhe si autoportrete të ti shpirtërore dhe filozofike. Krahas pesajeve, a i ka krijuar dhe piktura, kushtuar botës e emigracionit që e një shumë mirë, sepse e ka përjetuar për shumë vite në Greqi, dhe prandaj mbartin edhe shumë dhimi dhe realizm. Ismail Kadare e ka quajtur Helidon Halitin Enig, vizazhisti, poet e ngjyra, Malcolm Zeggio, piktori ndjeshëm i pesajeve. Vlerësimet e larta kanë dhënë për pikturën e Helidonit,
edhe personalitetet e artëve tonë në figurative, Skender Kamberi, Nestor Jurnuzi, Ferit Huzri, Susana Varvarica e tjere tjere. Së fundi, edhe njerë, faleminderit organizatorëve, që jesodhen Helidonin me këte ekspozitë, edhe në Prishtin, si dhe vetë Helidonit, për të vepër që ka se me vete. Besoj se shprej dhe vendimin tuaj, se ka ardhë me kap të mbarë sot. Dhe në të ardhëmë do të vijmë ekspozitat që do të shënojnë majet të reja të e të njitës vazhdueshme në karrierën e tij. Faleminderit.